Nuk votohen në kuvend marveshjet ndërkombëtare pa u diskutuar ato paraprakisht me opozitën. Ky ishte diskutimi në Komisionin për Bugjet, teksa Ministri Financave, Hekuran Murati, prezentoi dy nga marveshjet ndërkombëtare që konsideroi që janë të rëndësishme për institucionet e Kosovës. E kur e bën punë shkelë shkova, dhe që ashtu të ndohet, dhe se ishtë ndohet me seansën e kaluën. Ato gjëra që zakonisht kemi diskutuar në seansë, kemi bërë praktikë që fardohos pajtimi të kemi këtu në Komision, në tere sa ne nuk pajtomi, në është probleme dhe me qëmë seansë. Do të kisha lutur deputetet që të japin votën e tyre për ratifikimin e kësaj marveshe, për erisielim edhe njëherë, me vetëmin qëllim, pra që të tregojmë edhe seriozitetin tonë si shtetë për balë partnerve në raport me marveshet e tila. Të rëndësishëm, Ministri Murati e konsideroi edhe projekt ligjin për bankat, i cili u miratua nga deputetet. Komisioni për Bugjet shqyrtoi edhe projekt ligjin për rini dhe sport, raportin vjetor financiar të Autoritetit Regulativ të Shërbimit të Ujit për vitin 2023, atë të Agjencisë Kosovare të Privatizimit, kurse shqyrtimi projekt ligjit për Agjencin e Inteligjencës dhe Sigurisë e Mbrojtjes mbajt pa praninë e medjeve.